Mirëmbrëma miqtë e News 24, ritakohemi sërish në studion e Sport News Plus për diskutuar për futboll dhe kryesisht për të gjitha takimet e Superligës që kanë mbytur dhe javën e 23. Ajo që ka ra më shumë në sy ishte fakti që u prodhuan shumë gola, plot 20 të tillë. Ndodh rrallë herë në fakt që në Superligë të shikojmë takime me kaq shumë gola. Për këto dhe shumë të tjera do të diskutojmë mbrëmjen e sotme me katër të ftuarit e mi, duke nisur nga Dritan Mehmeti, trajner. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Ardi Mema, mirëmbrëma, mirëserdhe. Gilman Lika, kapiteni Vllaznis, mirëmbrëma, mirëserdhe. Dhe Klevis Dalipi, nuk ka nevojë për prezantim, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirësevgjë. Do të kalojmë njëherë për të parë dhe rezultatet e tabelës së javës së 23, të gjitha rezultatet e 5 takimeve të luajtura. Kemi përballjen direkte ndërmjet Kukësit dhe Tiranës që përfundoi me rezultatin në favor të Tiranës 2-1, Flamurtari u mund nga Laçi me rezultatin 1-3. Vllaznia fitoi thellë me luftëtarin me rezultatin 4-0, Partizani nuk arriti më shumë se një barazim me skuadrën e Bylisit 2-2 dhe Skënderbeu fitoi ndaj Teutës me rezultatin 3-2. I hedhim dhe një sy te tabelës së klasifikimit e cila ka pasur një ndryshim duke renditur Tiranën në vendin e parë me 44 pikë, ndjekur nga Kukësi i vendit të dytë me 42 pikë. Partizani ndodhet në vendin e tretë me 38 pikë, ndjekur nga Laçi i vendit të katërt, Teuta në vend të pesë, Bylis në vend të gjashtë. Skënderbeu në vend të 7, Vllaznia në vendin e 8 me 31 pikë dhe tabelën e klasifikimit e mbyll luftëtari me 13 pikë dhe Flamurtari vijon të jetë në vendin e fundit me vetëm 9 pikë. E nisim me ty Mema, kush të bëri më shumë përshtypje nga këto takime dhe në fakt dua të përqendrohemi tek takimi i parë ndërmjet Kukësit dhe Tiranës. E prisje këtë parakalim apo ishe dhe ti në anën atyre skeptikëve, edhe pse e njihej shumë mirë brendësinë e skuadrës? Mendoj që Tirana ka pas pra kohët e fundit ka qenë një ekip që ka fituar shumë ndeshje dhe normalisht dhe mund të prisë fitoria Tiranës. Gjithmonë duke marrë parasysh që Kukësi është ekip shumë i fort, pra është kollajt bësh analizën mas ndeshjes, por shumë e vështirë që të flasësh për para ndeshjes. Në gjithë atë, shikoja një ndeshje që do ishte ndeshje episodesh, pra kush do shfrytëzon të atë momentin apo gabimet të kundërshtarit mund të afiton të dhe ndeshjen. Tirana u tregu disi, mendoj, e kërkoj më tepër kështu në 3-4 të fushës, por jo nuk ishte forcë në goditëse ke pjesa e pra para portës, duke qenë që i mungon të dhe ngo. Por që gjithësësi Tirana u tregu e shumë e durushme dhe dhe tregoj karakter sportit fort, edhe kërkoj dhe golin dhe rezultatin në basë pra 90 minuta. Mehmeti, pyetja e kundërt e Memës, ju keni qenë pjesë e Partizanit kampion. Nëse nuk e ka të pamundur, e ka të vështirë mbrojtjen e titullit me këtë situatë që ndodhet tani, e prisje që të kishte këtë sezon Partizani pas fitimit të titullit? Normalisht është më e vështirë ta mbash formacionin, pra ta mbash titullin kampion, dhe këtu ishte edhe pjesa kryesore e Partizanit që duhet të ishte menaxhuar më mirë ruajtja e strukturës. I vetmi gabim që ka bërë, mendoj klubi Partizanit, është që duhet ruante atë grup lojtarësh dhe të përshtaste lojtarët që do të vinin për të bërë diferencën në kampionatin shqiptar, pra vitin e dytë, të ruante titullin. Unë mendoj që Partizani aty është. Pikët aty janë? Aty, sepse normalisht, mbas një ndeshje që ka barazuar me Bylisin, mendoj që në qoftë se do të kishte arritur të fitonte, do ishte 4 pikë, me një fitore me Tiranën që besoj se mund të arrinte, ishte 1 pikë. Pra, thjesht Partizani duhet, i vetmi gabim që ka bërë Partizani, ishte në njërën se si e menaxhoi ardhjen dhe largimin e lojtarëve. Vetëm ky është gabimi, por nuk mund të fute me emra që kanë ardhur lojtarë të mirë, apo janë larguar lojtarë të mirë. Vetëm kjo është bërë gabimi tek Partizani dhe mendoj që Partizani aty do të jetë, ka qënë dhe jam shumë optimist që Partizani do të bëhet një klub i madhë në Shqipëri, edhe me ardhin e kompleksit, edhe klubi ka arritur që të kthej kokën edhe ke fidanishtjat, prodhoj lojtarë vëndas, ta njohin vlerën dhe ta vlerësojnë bluzën e Partizanit. Jo të vinë lojtarë për 3-4 muaj, apo për të vinë për të përfituar anën ekonomike, është globalizuar futbolli, normalisht e kuptojmë këtë pjesë, por edhe lojtarët që të vinë, ti meritojnë ato lekë dhe të arrinë të japin dhe të respektojnë klubin që i paguan.
Lika, mund themi që në Shkodër është folur shumë pak për futboll kohët e fundit, një gjë e rrallë për të gjithë tifozërinë shkodrane. Por nga ana tjetër kjo fitore e thellë që arritët të siguroni ka kthyer pak qetësinë në opinionin sportiv, sidomos në Shkodër dhe te klubi juaj? Shikohet, në Shkodër nuk është hera por që nullin këta gjana, po thuajse jena mësuar dashim me këtë situatë, por ne jena futbollista, jena të përqendruar te ndeshja dhe rezultati që ne duhet me marr. Sigurisht është pjesë që nuk ka se në atakan ne me folë shumë, është një pjesë që në vjen këtë gjithë, por është një realitet i hidhë që shpresojmë dhe me thonë që të nërshojnë sa më shpesh, sepse është në damë gjithë, nuk ka se damë të odhë vetëm Shkodër, por gjithë se cili kërët në gjemë për këta historina, jam i bindë që njëtë keqë për a gjo. Pak të në thyet tërsin, fituat në Loro Boriqi, është këthyre një loj qëtësie të klubi? Po, të më drejten, është këthy një qësi, sepse kalume një 2 rezultatet, dhe me thonë që ishin 2 hupje rrësh kampionatë edhe nuk ishin mirë për ne. Edhe, të më drejten, ekipi u fut një ngërqë vogël psikologjik, që ose më të quaj ashtu. Edhe, kjo në eshe në allatë qëtësi, bërshësë rezultatin si e shikon është 4-0, por realiteti në eshes nuk ka se të reganat e atë fitore që na kena ba. Du të thëme plët gojë se ishte një neshe fështirë, arë që se gollët më së nëjë u shënurën në fundë dhe u hapë neshe. Por, shpresoj që kjo neshe të nashërbenë si një motiv më atepër për vazhdimësinë. Para se të kalëm për të komentuar të gjitha takime, duke njësër dhe nga super sfida ndërmjet Kukësit dhe Tiranës, një pyetë të thjeshtë, skuadra që gabon më pak do t'jita ajo që fitoj. Ishte një ndeshje e tillë, domethën skuadra që gaboi më pak? Shikoj, jo për profetësi, po ju e dini shumë mirë që parashikimet e mia në shumtën e rasteve kanë dalur. Pra, kam parashikuar diçka dhe ka dalë, dhe ashtu ndodhi. Ishte një ndeshje që faza mbrojtëse do vuante shumë, me sigurisht që ato gabuan në episodet e ndeshjes. Sepse kishte shumë cilësi në të dyja skuadra respektive, pra Sulmi, kishte shumë cilësi për para dhe sigurisht do të kryonë dhe shumë probleme repartit mbrojtës. Jo vetëm si repart, po si skuadrë. Mendoj që fitore ka folur për Tiranën, por ne do hymë më në analizës më detajuar për të zhbiriluar, le të themi, thonjëza. Le të shojmë më parë kronikën e super sfidës, që ishte dhe përballja direkte për dy pretendentët e titullit kampion për momentin, duke qenë se Kuksi ndodhi në vendin e parë, ajo që ka sodi dhe Rokadën, do të shojmë tani të përmbledhur në këtë kronikë. Ishte projektuar si një sfidë për titull, një ndeshje jo përcaktuese, por jashtëzakonisht e rëndësishme. Kuksi Tirana dhuruan një 90 minutësh fantastik, gola, përmbysje, dhe në fund festa ishte e gjitha bardhe blu, me kryeqytetasit që thyen për herë të parë verilindorët duke i rrëmbyer kreun. Egbo vënë jetë mrekullinë e tij të 11, 10 fitore dhe një barazim pas Partizanit. Kjo pa diskutim është fitoria më e rëndësishme dhe më e bukur. Ekipi i tij ka gjithçka që përfaqëson emblemën e Tiranës, karakter, klasë dhe grind. Mbi të gjitha kanë brumbosur një mentalitet fituesi. Shpëtim Duro nuk arrin t'u besoj syve, kjo është e fitoria e radhës që ikën nga duart brenda disa minutave. Tirana duke e karikuar në maksimum, këto e treguan 100 minutat e para ku Muçi në aksionin e parë, në topin e parë që i erdhi në këmbë, drithëroi portën e xhikës. 2 minuta më vonë ishte Kobina që rëmbeu një top në zonë, por pa mundur as të godasë as të shërbej. Tirana spostoi Kuksin në gjysmë fush, por xhika në një mbrëmje fantastike i mohoi kënaqësinë e golit dhe Idi Bathës në minutën e 19. Kuksi zbriti për herë të parë në zonën e likës, në minutën e 24, ku Shkurtaj arrin të kontrolloj topin në zonë, por përgjyqtarin Hamiti është faull në sulm. Verilindorët i shkojnë shumë pranë golit avantajit në minutën e 24, por goditja e Rocës shkojnë gjitur me shtyllën pingule. Kuksi futet në fush me i karikuar në pjesën e dytë, në zbritin e parë Musta futi një top në zonë aty ku Vangjeli në përpjekje për të larguar, dërgoj topin në rjetë duke i dhuruar avantajin ekipit të Duros. Me e Tiranën që i kishtë të vështirë të depërton dhe në zonën e Kuksit, kale me një aksion personal, detyroj Teqen të shkaktoj faul, kartoni dyti verdh për qëndër mbrojtësin, një moment që ndryshoj totalisht rjedhën e ndeshjes.
Idi Basa tregohet fantastik në ekzekutimin e tij, një gjuajtje perfekte e cila ndalet në rjet, një gol që rikthen Baraspeshën në Air Albania Stadium. Tirana merr zemër dhe 2 minuta më pas Kobina zgjohet me një inkursion personal të pabesueshëm në krah. Kaloi kudo që i doli përpara, duke shërbyer në fund, një asist perfekt për Torasa, që nuk e shpërdoroi por e dërgoi në rjet duke përmbysur rezultatin. Stadiumi shpërtheu në fest me Tiranën që rrëmben kreun dhe pret Partizanin në derbi si kryesues. Një nga njerëzit që e njeh në çdo qelizë Tiranën, padyshim është Ardi Mema. Ndaj kush më mirë se ju ose kujt më shumë se ju do t'ju bënte qefi që shikoni Tiranën tani të pozicionuar në vendin e parë. Ndonjë pishman ose ndonjë kështu ju vjen keq që nuk jeni pjesë e pankinës për ta shijuar tamam atë sukses? Unë jam një person i shtëpisë. Sa është edhe ekip që është i ndërtuar nga ju? Okej, okay, po unë jam një njerëz që jam lindë rrit po them, ja, po them. Ke Tirana, por edhe më bëhet qefi shumë që aq më tepër që nga për Ekbon, sepse Ekboja është edhe shoku im i vjetër, po themi, që kemi luajt bashkë. Edhe kemi ndarë të mirë të qiet bashkë, edhe besoj se edhe këtë gëzim edhe ai e ndan edhe me mua. Tirana mendoj që ka bërë një fazë fantastike, duke i fituar pothuajse gjitha ndeshjet, por ashtu vetëm ndeshjen me Korçën, por që edhe e ka merituar, të them drejtën, sepse ka bërë një lojë shumë të mirë. Mendoj që edhe Ekbo ka bërë ato punët e veta dhe sidomos në ndryshim me mua, sepse më heqi më përmendët. Ekipi është disi më në ekuilibër, them unë. Unë kam qenë çik më agresiv ke pjesa e sulmit. Doja të kështu është filozofike, është ndonjëherë. Po, Ekboj beson një sulmues në fillim me barim. Ekboja është jo, në mënyrë si sulmon. Kurse Ekbo është disi më i ekuilibruar, mendon ndodhon dhe e bën shumë mirë pjesën që mendon për rezultatin. Jo se s'e ka menduar vet, por që mendoj që është, domethënë, ashtu si e lexoj unë, është ky mund të jetë ndryshimi. Por që Ekbo është futbollin fal, se thashë Ekbo, futbolli është dhe fat. Domethënë, shumë ndeshje Tirana ka fituar dhe minutat e fundit, duke nisur që nga ndeshja me Partizanin. Por gjithsesi po ta marrësh në dinamik lojën. Loja e Tiranës ka qenë lojë shumë e mirë edhe lojë që të premton për të ardhmen edhe kjo është ajo që e shoh Tiranën në vazhdimsinë vet, e shoh drejt titullit. Por që është akoma herë për të folur sepse ka ndeshje shumë të forta, ka ndjekës shumë të fortë, siç e tha tani për Partizanin, për Kuksin, për këto. I folëm më sipër. Është ajo që tha tani, domthonë Tirana duhet tash të ruaj kreun, edhe ndiej disi presion nga ndjekësit. Pra si ashtu sikur tha për Partizanin që kishte një grup mirë dhe duhet ta runte këtë titullin, kështu duhet ruaj edhe Tirana të kreun. Por që të rush kreun tash vin edhe çik këto ndeshjet e fundit janë disi të vështira flas, sidomos Shqipërisë sepse bëhen ndane alianca apo kështu. Gjëra kësaj natyre. Edhe Tirana duhet mendoj vetëm për veten e vet dhe të kapi sa të ketë mundësi të kapi të fitoret dhe ndeshjet hap më sapi. Tirana ka pasur mos mendoj si thosh për 3 apo për 2 ndeshje, mendoj për ndeshjen e radhës dhe kjo do t'i bëjmë mirë. Ti marr ndeshjen. Ashtu ka një ndeshje shumë fort që e ka me Partizanin, por që ana psikologjike e ekipit është të shkëlqyer. Unë nuk e di se si mund ta gjente më mirë në Tiranë. Prag derbi. Prag derbi dhe para kësaj ndeshje Tirana besoj se do hyjë qetë në fushë dhe mirë, ne do të flasim shumë për këtë takim, për këtë derbi, pa do të jetë kjo ndeshja vendimtare për Tiranën, pra për ta konfirmuar që është pretendentja kryesore për titull. Jo, nuk merret unë, për shembull, unë i sugjeroj të dalë, do të thonë mos tumbasi. Do të thonë, sepse Tirana është mirë të taruj dhe larkë Partizani. Ta e parashkon pra dhe një barazim, do ishe i knaqë dhe me një barazim. Ndoshta se nuk fitohet për herë, unë shpresoj të fitohet, por ndoshta të pak të mos t'japi zemër. Për herë 11 ndeshje, 10 fitore, një barazim. Është bërësia për herë shumë. Duhet taruj këtë loj trendi fitores, ose këtë trendi rezultateve të mira, dhe të mendoj vëtë mos umbasi këtë ndeshje, dhe përse se do t'i shofi gjërat me shumë qëtësi, pavarësisht, se si do dali rezultati, vëtë mos umbasi, thash. Kjo është më rëndësishme. Mund dhe të fitoj. Ta zbërthejmë një qik
tekniko-taktike, nga ana tekniko-taktike tani, takimi ndërmjet Kuksit dhe Tiranës. Ku e fitoi Ekboja këtë takim? Atëherë, unë do të nisja me Tiranën, aty ku e nisi kthesën, dhe aty po vazhdon dhe më thënë që dhe Arti tha që mund të ruaj pikë, por nëse do të ishte një takim tjetër, jo Partizani, pra derbi për Tiranën, unë mendoja që Tirana do ta mendonte më mirë, do ishte pak më nën presionin e rezultatit. Ndërsa tani, duke qenë se është derbi, mendoj që nuk e mendon fare renditjen. Pra mendon vetëm derbin për të fituar, sepse e din shumë mirë që takimi i ka të tre rezultate, po iki pak përpara këtë derbi, po do të them nga analiza ndeshjes. Dhe sigurisht që në këtë moment nuk e mendojnë fare renditjen, mendojnë vetëm entuziazmin që kanë, dhe sigurisht që nëse do në këtë përballje kundër Partizanit është një hap përpara. Për të kthyer takimit, unë mendoj që ajo që ka bërë mirë Ekboja dhe do ta themi sot, sepse unë kam qenë pak skeptik për sa i përket, duke qenë se Ekbo është një djalë i mrekullueshëm, e njoh personalisht, por nuk e ka backgroundin për të pasur, sepse le të themi Tirana është maja e treningut të shqiptar. Tirana, Partizani, le të themi dhe Kuksi kohë e fundit. Dhe isha pak skeptik për mbarvajtjen, për harmoninë, për mënyrën se si lojtarët do adaptohen në fushë, marrin rezultate. Gjitha këto më bënin pak që megjithatë ai i ka thyer parashikimet në çfarë kuptimi. Që këtu kemi Ardin, unë që kam luajtur futboll shumë vite, edhe kundërshtari i Tiranës. Tirana ka kthyer identitetin. Pra, le të themi që edhe kur është në humbje, asnjëherë nuk e mendon humbjen. Pra, këtë ka kthyer. Tirana është kthyer në identitet, atë që e ka pasur traditë, shpirtin e sakrificës gjatë ditë lojës, dhe asë një moment, edhe kur është në humbje, e të regojtë ndeshën me Kuksin, kur nuk është dëshpëruar, por ka vazhduar dhe në sekundë e fundë për të kthyer rezultatin. Dhe le të themi në thonjës edhe me pak fatë e ktheu, por fillimi i takimit 10 minuta para kanë qenë me shumë entuziazëm, me shumë pressing lartë, dhe nuk e kalon Kuksin pratë në ato 10 minuta e para, ka qenë shumë lartë në raport me Kuksin. Dej në një episod, dhe të themi, gjatë pjesës parë ka pasur Luhati në pressing lartë, ka pësura vëtëm një gol, pra Kuksi ka ardhur shumë pak me kundërsulme, le të themi individualet e lojtarëve që ka cilësi, si që është Abazaj, por Kuksi asnjëherë nuk bashkëpunoi në repartin e sulmit për të bërë kombinacione që të përfundoheshin aksionet në mënyrë më të mirë. Dhe zgjidhesh me cilësi individuale. Ndërsa Tirana ka qenë gjithë kohës me pasime të shkurtra, pra flas reparti i mesit të fushës dhe i sulmit. Ndërsa le të themi që reparti mbrojtës ka qenë pak më i shkëputur nga reparti i sulmit, flas për Tiranën. Por duke qenë se skuadra përpara bënte shumë pressing dhe nuk lejonte që kundërshtari të vinte me aksione të rrjedhshme graduale, kjo e bëri që një pjesë e parë fliste për Tiranën përveç pësimit të golit, ajo që thash në fillim të analizës, në fillim të pyetjes që më bëre, që diferencën, pra dallimin do ta bëjnë gabimet e fazës mbrojtëse, dhe e bëri Evangjeli, le të themi, një gabim human totalisht, por që penalizoi Tiranën. Në pjesën e dytë Kuksi mbas avantazhit golit pati një supremaci në lojë, pra filloi të lojtarët të ishin më të kthjellët në lojë duke pasur, por ajo që mund i jap një plus të madh Tiranës është që entuziazmi, dëshira, besimi për njëri tjetrin që nuk e humbin në asnjë moment. Pra, kjo është ajo arma kyçe që Tirana po e çon drejt sukseseve deri në këtë moment që po flasim. Dhe kjo ka vazhduar deri edhe pse Batha ka pasur maksimalisht probleme fizike, që nëse realizoi një super gol. Ka bërë maksimumin shumë. Dhe në një moment apo në tjetërin, unë përmendoj që të bënte një ndrim, se edhe pse ishte në dizavantazh për të përforcuar mesin e fushës, Ekboja besoi te ky lojtar dhe la deri në momentin se mendoj që ai në mendjen e tij apo ne që jemi trajnerë që e shohim nga jashtë, mendoj që do bëjë një zëvendësim për të rifërskuar mesin e fushës, s'ka çfarë të humbasi më. Vjen goli i barazimit dhe aty pastaj filloi komplet pika kthese. Sigurisht që ka qenë një gol individual i Ballës, por që bëri gjithë kthesën e lojës. Përsëri një inkursion personal i Kobinas që duke le të themi gjatë lojës nuk bie shumë sy, por që ka qenë vendimtar në ndeshjet në sukseset e Tiranës në minutat e fundit. Edhe në këtë ndeshje ka qenë vendimtar, sepse në inkursion personal ka dhënë një asist për të rastin që i dha fitoren. Por ta përfunduar që Tirana të kthehej aty ku e nisa, e pret një derbi me shumë entuziazëm,
dhe sigurisht që akoma më tepër që Partizani vjen nga një disfat me Bylis që unë mendoja, unë nuk e prisa në asnjë moment, edhe pse Bylis është një skuadër shumë e fortë dhe kam thënë javën e kaluar që do jetë një skuadër shumë e vështirë për të mundur, por nuk e mendoja asnjëherë që Partizani do të zgjënjente në këtë takim. Ja, të flasim, ta bëjmë këtu, pikërisht këtu lidhjen tek me qëllë se jemi në prag derbi dhe pyesim pak Dritanin. Ishte pika e kthesës për Tiranën, pikërisht tek derbi. Dhe me sa duket, nga derbi në derbi, Tirana vjen paksa më e favorizuar, le themi, për ruajtjen e rezultateve që ka pasur, për performancën, ndërsa tek Partizani ka ndryshuar vërtet shumë gjëra. Unë mendoj që përsa i përket derbit nuk ka të favorizuar. S'ka rëndësi fare rënditja, por mënyra se si do ta interpretojnë dhe do ta përjetojnë në fushë lojtarët, sepse derbi gjithmonë do të mbes derbi dhe mund të ndrojnë dhe situatat brenda derbit. Si që e tha edhe Klevisi më parë që ishte në avantaj ishte Kuksi, goli Bathës e futin loj edhe arriti që këtu ka qenë dhe pika e kthesës që arriti Tirana të marë ndeshin. Dhe unë mund të them që Partizani në aspektin psikologjik e vuan pak derbin, janë më entuziast Tirana në këtë rast dhe pret më entuziaste, por mendoj që Partizani do të ketë forca dhe derbi nuk luhet, por fitohet. Pra mund të ndodhë dhe Partizanit, ajo që i ndodhi Tiranës, që me pikën e kthesës që bërin derbi, morën entuziasm dhe mund të jetë pika e kthesës dhe për Partizanit. Pra do tjetë lojë nervash dhe sidomos në aspektin fizik, sepse kualitetet të dyja skuadrat i kanë. Mendoj që këto tre skuadra që janë krye kanë diferenca individësh, po jo si skuadra, pra mënyrën se si e interpretojnë lojën si skuadra. Mendoj që do jetë një ndeshje e bukur dhe hapur. Gjithman, ti ke qenë pjesë e Tiranës, e prisje që në këto moment Tirana të ishte kaq e kuotuar dhe kaq favorite për garën për titull? Po, thëmë drejtën e prisja, sepse duke ditë grupin e lojtarëve që ka, unë e kam deklaruar edhe më përpara kur Tirana ishte në pozita shumë vështira, për mendimin tim ka pas një grup cilësor që në fillim kampionatit, pavarësisht oscilacioneve që ka pas gjatë rrugës. Por jam i atij mendimi si Tirana ashtu dhe Kuksi, besoj se kanë një ekip kompletuar edhe jam i bindur që deri në fund ta dy ekipet do të luftojnë për titull. Do të thonë vetëm diçka, do të thonë. Kuksi edhe Partizani, mendimi im, sepse gjithmonë kemi ato kundërshtrimet tona dhe domethënë mbas atyre referohen. Kuksi nuk ka ndërtim loje si Kukës, për mendimin tim, por i bazon shumë katër individëve për shembull, që edhe po ta shikoj ekipin e Kuksit atë ditë në raport me Tiranën, i ka disi të prishur ekuilibra taktik, sepse qëndrojnë 5 veta poshtë dhe 4 sulmojnë. Por që gjatë gjithë kohës, nëse ti nuk e ndërtim loje, pra duhet ta ndërtosh lojën nga porta jote ke kundërshtarit, jo gjatë gjithë kohës ti mund ta sulmosh një skuadër me kundër sulm. Për posë saj, Kuksi kishte mundësi, kur shkoj lojat 1-0 për në favor saj, kishte mundësi për të shënuar gol të dytë dhe për të pasur golin e sigurisë. Por që nuk e shfrytëzoi si duhet, Tirana e sulmoi deri në fund, pra e luftoi deri në fund. Për posë saj, po ta shikosh edhe këto statistikisht qarkullimi i topit, kështu i kishte Tirana. Jo çdo herë ti mundet ta fitosh një ndeshje me duke ndetur poshtë edhe të gjesh një mundësi kundra sulmit, dhe se ndoshta edhe ai që të sulmon me ekuilibër, edhe nuk të lejon ty që të zhvillosh edhe këto kundra sulmet. Pra, mendoj këtë që një ekip si Kuksi apo si Partizani që pretendojnë për të dalë për titull, duhet të mirë ndërtojnë, pra duhet të dinë të ndërtojnë lojën nga porta, pra në 100 metra të fushës, pra nga porta vetë te porta kundërshtarit. Dhe kjo mendoj unë që kjo është forca e Tiranës, që dinë të ndërtojnë lojën dhe shkojnë edhe me forca të shumta, por edhe me ekuilibër në sulm. Kurse Kuksi nuk e çdo gjë që mundet ta bazosh ka bazë, sa baza njëri është, domethënë apo ke shkurtë këto. Pra duhet mbështetje e pjesës poshtë lojtarëve dhe këto mund të jenë edhe momente që ndoshta këto trajnerat mund të shohin, mund të domethënë është një lloj sugjerimi, po themi.
që mund ta shikojnë edhe ekipin e tyre që të bëjnë disa hapa ndryshe. Kurse për Partizanin, domethënë ishte pjesa që e prek edhe çim më sipër, edhe Partizani ka probleme në ndërtimin e lojës për mua. Pra ka pjesën mesit të fushës dhe sulmit e ka të mirë, por që pjesa që ndërtimit të lojës nga mbrojtësit edhe pra ata stacionon lojën, mendoj që nuk të lëm për dëshirë. Edhe atë që tha tani çfar, që të dish ta ruash atë grup fitues, që ta dish ta ruash atë grup që ti del kampion, nuk mund ta shpërbësh kështu, sepse do ndodhi siç ndodhi me gjithë skuadrat e siç ka ndodhur këtë Tirana. Çdo verë bënin një ekip të ri. Pra, ku ta gjesh një skuadër të ketë disa çuna që luajnë 4-5 vjet bashkë. Edhe pa. Kjo do jetë, ato 4-5 vite do flasin për këto futbolista. Mirë, qëndrojmë këtu te grupi. Në opinionin sportiv të paktën, ose atë mediatik, është pranuar se Kuksi ndoshta ka skuadrën më kualitative se skuadra e Tiranës. Ndërkohë në fushën e lojës tregohet komplet e kundërta. Po, kjo pra, se këtë mundova të shpjegoj, që nuk është thjesht që bëjnë individet, bëjnë atë çudin. Pra, unë mendoj që grupi duhet, mënyra se si organizohet, dhe grupi mirë dhe loja e mirë e grupit nxjerrin pa dhe individët e mirë. Po. Kurse individët e mirë nuk mund ta zgjidhë dot çdo njeri kështu individualisht. Individi të ndihmon një herë, kurse grupi të ndihmon gjithmonë. Pra jam me Ardin që thotë që një trajner duhet kërkoj gjatë gjithë kohës që ai të ndërtoj lojën. Un jam vetë trajner dhe nuk e kam problem fare të humb një ndeshje kur skuadra ime luan shumë mirë, sepse kam besimin se ndeshjen tjetër unë do ta fitoj. Pra, nuk mund t'ja lej rastis. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për sa i përket individëve që bëjnë diferencën, kjo është shumë e mirë, po sa jenë gjendje që ti ta asimilosh këto cilësitë e këtij individi dhe ti shkrish me grupin. Kjo është arti i një trajneri, arti i një klubi për të arritur që ta bësh fitues, sepse lojtari është në aspektin individual mendon për vete, kurse klubi dhe trajneri mendon për gjithë grupin. Dhe duhet i marrësh maksimum një trajner i mirë, nuk është se Ardi apo Tani apo Klevisi jemi trajnerë këtu dhe na pëlqen një skem, edhe duhet luajmë me këtë skem. Jo, ne duhet përshtasim skemat tona në varësi të lojtarëve, ti marr maksimumin. Dhe këtë gjë duhet ta bëj dhe Kuksi, siç po e bën Tirana, pra e ndërtuar shumë mirë nga Ardi dhe mendoj që ke Tirana u bë gabimi që ke ndrimi i trajnerëve. Te klubi im është merit e jashtëzakonshme e presidentit e drejtorit si klub që beson shumë. I ka dhënë trajnerëve shumë besim. Kjo është shumë e rëndësishme. Po për këtë sezon faktet tregojnë të kundërt, ëh? Jo, kjo i jep kohën e nevojshme. I ka dhënë kohën, pavarësisht se sa i zoti jeti të bësh rezultat. Shiko, vetëm lutem. Se e kisha kjo që tha tani. Në skuadrë sepse donë të luante bukur. Edhe në një mënyrë nuk është totalisht kështu, nuk mund të jetë gjithmonë sepse ti do rezultatin paralelisht me lojën e mirë, por nuk ta lejon në këtë klube koha apo rezultati lojën e mirë. Jam shumë dakord dhe un po të them vetëm për kaq që Partizani un po flas për Partizanin ti e di shumë mirë. Punën e Gegës, ë? Po, për këtë po flas. Për këtë po flas. Atëherë, kanë bërë shumë mirë që e kanë dhënë kohën. Por ama normalisht Partizani nuk e pranon as tifozët. Unë e shoh mentalitetin e tifozëve që edhe një fitore nëse arrin e duan me lojë të bukur. Pavarësisht që jemi trajnerë, jemi pragmatistë, duam fitoren. E po se ke petkun e kampionit në kurrizë. Patjetër, prandaj po them, edhe duhet kishim një filozofi loje. Ndryshoi pak filozofia sepse erdhi dikush tjetër, i dham kohën e dur. Por prap ai është Partizani. Dhe unë kot nuk e thashë kur Partizani shkoi ke shtëpia vet, kur të mendohet siç mendohet në gjithë botën. Pra siç e mendon Barcelona, por marrim që mendon siç luajn fëmijët junior deri te ekipi i parë, atëherë do të filloj dhe Partizani të ketë fizionominë e tij si klub dhe edhe kur të vi një trajner i huaj të na sjellë eksperiencën, klubi është përpara trajnerit. Kush do të vi? Unë kështu mendoj. Ne jemi kalimtar. Tani është kalimtar ke Partizani. Por klubi do mbesi dhe duhet të ketë filozofinë. Pra, Partizani ka filozofinë mënyrën e vet të lojës. Shumë e ndryshme nga Tirana, shumë e ndryshme nga Dinamo.
Prandaj që ja, edhe ai është një lloj filozofie te klubi Partizani, besimi që jep trajner vetë kuaj për shembull. Linë me Tanin. Se kjo, ja, një sekond me Tanin. Vetëm pak. Besimi që jep trajnerëve të huaj është një lloj filozofie që aplikon në klubi Partizanit, pra e ka këtë, e ndjek gjithmonë. Atëre, po që s'ka dhënë rezultat deri tani, kjo është ideja. Normalisht pak në Shqipëri është pak e vështirë që të përshtatet një trajner i huaj, kanë bindjet e veta, por kur të vini i huaj, do të bëjë diferencën me trajnerët shqiptar. Ne i respektojmë shumë më tepër trajnerët e huaj se që na respektojnë, sepse ata vinë sjellë një eksperiencë tjetër, por duhet të ketë një nivel shumë më të lartë. Por dhe trajnerët e huaj që vinë këtu, duhet jemi dhe ne koshient që klubi duhet të ketë kushtet e dura. Dhe unë prandaj e them edhe fokusohem ke kushtet. Dhe kur ekipi Partizanit të ketë stadiumin e vet, fushën e vet, ketë akademin që stërvitet të klubi vet, sepse ne stërvitemi ekipi parë në 5 moshat në diku tjetër, dhe të mendoj, ne kemi këtë filozofi, dhe ti merë një trajner të huaj që bën diferencë dhe i thuash, kemi këtë filozofi, do të shkojmë këtu, dhe ti do të bazuash ke kjo filozofi, ky është Partizani. Objektivat. Këto janë objektivat, ai nuk do të dalë nga këto. Edhe të vinë një trajner i huaj e të bëjë çfarë doj me Partizanin, me Tiranën, apo me Seneve, na dhe më shumë, ne do të thoja këtë që se nga që më prekët pjesën e për që ndërtova ekipin me këto. Normalisht duhet ta kohën e nevojshme që thot tani e para. E dyta është që do të thonë duke dhënë kohë trajnerit, mendoj jo për ta justifikuar veten time, se nuk por që për të dhënë kohë trajnerit do të shikosh statistikisht loret. A premton ky trajner apo ky ekip premton për vazhdimsinë apo jo? Sepse jo gjithmonë, për shembull, ti mund të fitosh ndeshjen dhe luan keq, por nuk ti jep asnjë lloj garancie. Kjo e para. E dyta pastaj. Trajnerët e huaj për mua nuk e di tash, sepse këtu nuk është se kanë bërë çuditë, se kanë ardhur shumë trajnerë tuaj. Nuk është se kanë bërë në ndryshim të madh raport me trajnerët shqiptar. Edhe nuk duhet të shohim gjërat me, domethënë duhet të shohim trajneri huaj, trajneri shqiptar, vetë të dy përballë aty të skap absolutisht asgjë. Si pra, nëse Tani apo Arde apo dikush tjetër e meritojnë të jenë ke një ekip letën aty, s'ka problem. Por jo që të shikohet i huaj sikur çfarë jep. Pastaj në Shqipëri trajnerët shqiptar kanë treguar më vlera se sa trajnerët huaj. Për shembull, po të marrësh Skënderbeun, edhe po themi Mireli, edhe Ilir Daja, kam qenë në atë kohë staf së Dërbeu, pra zëvën së trajner, kanë dalë në Europa League. Në dhënë, në ku ka më mirë se sa kjo lloj eksperiencë ti shërbej, pra nga trajnera shqiptar, ke trajnera shqiptar. Po jo që gjithmonë e shohim tuaj sikur të erdhi Zoti. Edhe vet në përkurse që kemi bërë, thënë çdo gjë është si mas në mendimin tim, se unë nuk jam profet futbolli, thotë. Pra se cili ka monte veta, filozofinë vet, por që varet se si e shpalos, pastaj edhe se si e trajton. Një pyetje tjetër, na shpjegoni çik të marrëdhënien me presidentin Halili, se përveç se do të është mirënjohës për faktin që ndroi dy trajnerë, dhe Ahmaten dhe Ekbo, nuk haron t'ju përshëndes asnjëherë. Kjo për shkak se keni ndërtuar skuadrën dhe është mirënjohja apo keni një marrëdhënie shumë të ngushtë me njëri tjetrin? Përveç pjesës që jeni rritur te Tirana? Jam më mirë, po se jo, ndoshta mirënjohja është virtyt. Në thotë, në që fësa aji më është më njohë s'ka shime, është vërty, në gjohë e mirë. Pastaj, në gjohë e tje, pastaj ka është, në gjohë e psatushit. Mirë, u fol shumë për trajnerët, por pa diskutim trajnerë, momentit është edhe Ekbo. Ndjekim tani deklaratën e ti pas takimit. Jemi tjesht në fund në parë në kampionati. Ka ere 13 apo 14 ndeshe gjithë në fund në kampionati, këshu që mos prisni ta temun që Tirana është për titullar, se jo, vetëm kemi fitu një ndeshe e radhe sot kundra ekip që ka kryeson e kampionati shumë e koha, e prap do jemi kemi në tokë, do fillojmë tani, në basë sot me ndojmë për ndeshe tjetër që kemi me Partizani. Nuk mund ta temë jemi pretendent, apo nuk jemi pretendent. Unë i kam tonë ere të lutëm gazetaret, në qo se ju do ndaloni me këte pjutje, Tirana do bojë logari në ndeshe e fundit i kampionatit. Kaqë. Dalipi edhe kur fiton me përmbysje,
edhe kur ndodhet në krye të klasifikimit, vijon të jetë modest tek bo. Ai thot thjesht jemi në vend të parë. Po pra, jemi thjesht në vend të parë. Po tash ti realisht ka objektivi ka drejtë sepse edhe ai vetë nuk e ka parashikuar që të rrit mbretëri këtu. Unë kisha thënë që kisha parashikuar që do ishte një dhe sfidë trenerësh. Por unë mund të them që Shpëtim Durrës ka qenë dhe pak i pafat në këtë ndeshje. Sepse në ato minuta kur ka marrë golin e barazimit, mendoj që skuadra përveç se qëndroi në një inferioritet numerik, pra me lojtarë me të kuqe, ka vuajtur edhe anën psikologjike pra të atij barazimit në ballsh. Sepse për mendimin tim është e pafalshme që një lojtar vi vetëm në fashën e majtë të dribloj të gjithë lojtarët sikur tjenë, dhe më thonë, mos tjenë në eksistent lojë. Kështu që lojtarët i ka pasur me probleme, pra Shkurta edhe Etemi, të cilët janë të dy lojtarë. Etemi është motor, i cili nuk, në thonjë se nuk është në emrin e Abazajt, por është një lojtarë që, letë themi që kërjon një volum të madhë loje dhe mban skuadrën shumë lartë. Por edhe Shkurti, i cili është një pikë referimi përpara, i cili mban mbrojtjen kundërshtare, repartin kundërshtare mban shumë lart, pra që nga dalja këtyre lojtarëve skuadra sikur u struk pak dhe sigurisht edhe fati i buzëqeshit Tiranës, pra atit golit mrekullueshëm në ballë që bëri kthesën. Për ato minuta të mbetura, mendoj që Kuksi edhe pse ishte me një lojtar më pak, do ta kishte menaxhuar pak më mirë lojën, pra të paktën mos të humbiste, sepse me një lojtar më pak nuk është dramë që nga ajo lojë dilet e barazim. Unë mendoj që Tirana ka marrë maksimumin e mundshëm në të gjitha takimet. Me disa gabime në gjatë mbrojtjes lojës, që unë e kam thonë pra, në atë në takim me Vllaznin, ku Vllaznia e vuri shumë vështirësi Tiranën pra në transfer në ato minuta, që mund të kishte psuar gol dhe mund ta humbiste Tirana, aty le të themi që e ka ndihmuar fati Tiranën, pra Vllaznia nuk shënon për mos eksperiencë, për raste të humbura, dhe Tirana nga ana tjetër me një lojtar me cilësi individuale ka i ka dhënë fitoren. Mendoj që Tirana ka bërë gjithçka mirë dhe unë jam i besimit që Tirana është kthyer ajo Tirana e frikshme, që edhe kur humbte, edhe kur fitonte, unë kam qenë kundërshtar i Tiranës dhe e kuptoja 4-0, asnjëherë nuk donin që të ulin marshin, po donin të bënin edhe 6 edhe 7. Dhe kjo është Tirana që tifozët duan, pra Tirana entuziastë, dëshirë, besim, dhe shpirt sakrifice me për njëri tjetrin. Mirë, do të rikthehemi për të folur sërish për këtë takim, por më parë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Qëndroni me Sport News Plus. Do të vijoj diskutimin në studion e Sport News Plus për takimin ndërmjet Kuksit dhe Tiranës. Flasim pak përmendë edhe Ardi. Edhe ti, Dalipi, përmendët faktin që Tirana edhe në ato 80 pas minutës e 18 sikur zgjohet dhe e kalon lojën në avantazh. Kjo tregon për një strategji se nuk është era parë që e bën Tirana këtë gjë, përveç se është çështje fati, se e përmendët dhe si çështje fati. Është strategji e Tiranës apo tregon për një përgatitje shumë të mirë fizike të lojtarëve që edhe pas minutës 80 kanë mundësi që tash jo se kemi Ardin këtu, unë kam thënë edhe pa qenë Ardi prezant. Skuadra është ndërtuar nga Ardi. Pastaj fatkesisht, Juli pati eksperiencë, sepse pësoj dy humbje dhe nuk që i pa fat për vazhdimësin, se mund ishe dhe Juli shumë mirë sot, nështë do kështë pas rezultatët. Por, kur skuadra ndërtohet nga një trener, duhet kohë e duhet që lojtarët të rrinë formën e tyre më të mirë. Dhe kur ti nuk i ke këtë lojtarë në formën më të mirë, dhe nuk me rezultatët, sigurisht që të ndohet stoli, pra ti do të largohesh. Në këtë moment, është ajo që thotë tek Boja, dhe edhe unë jam dakord se edhe unë besoj në Zot, por që është realisht e vërtet. Ekboja e ka marrë skuadrën në momentin e dur, si që thot dhe i vetë, e ka thonë Zotë, është momentin e dur mere, sepse lojtarët do të arrinë formën e tyre më të mirë. Kështu që a i po gëzonë formën e më të mirë të Torasës, formën më të mirë të Kales. Në këtë ndeshje me Kuksin, jo se bëri performansë keqe lojtari i ri Muxhi, por nuk e ka backgroundin për të mbajtë një barrën e sulmit të Tiranës në një ndeshje kaq të rëndësishme si kjo përballje me Kuksin. Dhe në momentin që u aktivizua Ngoja, skuadra mori frymarrje. Pra duan lojtar me eksperiencë, këta lojtar janë ai ka edhe një avantazh tjetër, që se ka me emër dhe unë që jam shqiptar, që ai ditë flasit gjetë gjuhën e durë me lojtarët që ka bashkomës, pra Ngo, Kobina, që janë dhe strategji trenerësh, për shumë, edhe ne i përdorim, sepse Shqipëri
është një koncept i gabuar që le të themi ka dhe gabime, por që kur vjen trajneri i merr lojtarët e tij, sepse i merr për benefite, jo. Ai merr lojtarët sepse këta lojtarët janë besnikët e tij të asaj strategjie loje që ky do, mbas karakteristikave të lojtarëve që merr, por që janë dhe besimtarë, pra se vjen një moment i caktuar në lojë kur lojtari vjen lodhja dhe nuk percepton më, nuk arsyeton më që do të kthehen, por kur ka një trajner që e dosh më tepër se një tjetër, ai thotë jo, unë do kthehem sepse ky është trajneri që unë i kam dhënë besën dhe ka një lidhje më të ngushtë. Dhe besoj që këtu ka një avantazh në raport me ne, pra lidhja e tij me Kobinan dhe Ngon, që pa luajnë kaq mirë dhe kaq lirshëm, dhe sigurisht që për mua, e kam thënë, Batha është ka pasur shumë ngritje kohët e fundit, i dha shenjën të Partizani, po tani është pjekur totalisht dhe bashkë me Celhakën që është një djalë i ri, po është ai që jep sinjalet pozitive që dhe Celhaka krijon një besim. Mendoj që Tirana nuk e ka strategji këtë, por forma e lojtarëve më të mirë ka arritur pikun dhe Tirana përmerr maksimumin dhe rezultatin. Batha, lojtar me eksperiencë, përmendi dhe Dalipi, po çështja e penaltive ka qenë pak problem në Tirana. Goditjet e dënimit, duket se kanë zgjidhur tani me Bathën. Tirana po zgjidh dhe po e zgjidh edhe me Ence. Vjet se zgjidhin dot me 9 penalti të humbura, po jo doja të ktheja pak Ekboja. Ekboja ka marr ekipin në momentet më të vështira, mendoj unë, dhe ka pas direkt nesër derbi. Domethënë, sado besojmë tash se gjithë besojmë Zot, nuk diskutohet, sado të besojmë ke fati, por që momentet e ka marr momente shumë të vështira, dhe Tirana atë moment po kalon dhe vështirësi të mëdha. Pra u rraf nga Kuksi, sidomos nesër në fundit 3-1, dhe pastaj është shkarkuar Hamadhe dhe ka marr Ekboja. Ka qenë moment i vështirë. Tash se në atë moment kam qenë dhe unë pretendent për ta ndonë, është më propozuar për ta marrë, por që... Por të rikëtyrë? Po, nuk... Se nuk e kam thonë njerë, por që po e them, por me ndova që nuk mund të shkenjë bi vetën time, sepse nuk më shkonë mu si karakter që kam. Edhe zgjidhja e Ekbos ka qenë një zgjidhje, ndoshta për momentale, por që se ndoshta mund të qëlloj që të shkojnë gjërat keq, nuk të shkojnë mirë, se jo gjithmonë të shkojnë gjërat mirë. Mund të shoshin prapë, mund të merë një trener tjetër. Do të thonë, e gjithë kjo ju kthye Tiranës në një moment, po themi, po besojmë gjithë prapë, se po kthehemi prapë Zotit. Do të thonë, e priti Zotit me një dorë, edhe e bën dhe Tiranën, edhe për post lojrave që bëri, sepse erdi gjatë gjithë kohës duke e rritë lojën. Dhe kjo është ajo suksesi i Tiranës edhe bashkëpunimi, dhe do më thonë bashkëpunimi si grupë. Pra, Tirana lunë shumë si grupë, nuk lunë më si, mund lunë edhe si individ, por që si grupë lunë më tepër se sa si individ. Dhe kjo është ajo, të asjelë edhe fitoria, pra të gjithë kohës, po të fitosh, normalisht harmonia grupit... Të shtë të kap një lojë inercije, pas të e fitores. Harmonia grupit është... Po dhe gana psikologjike... Të ndimoj dhe pak Ardin, Ardi ka pas në staf Ekbon, edhe të ndimoj pak, unë mendoj që Ekboja është treguar shumë i zgjuar, e mori për dy ndeshje, pastaj u mendua mirë. Jo, po se shkuan çdo gjë. Erdhi gjëra për atë, edhe ai e propozoi për ta marrë. Edhe Ekboja me sa di un ka kërkuar kohët, mendoj, por që dalim më shumë ke thelpsorja, mendoj që është treguar shumë i zgjuar sepse me Ardin edhe me Ekbon kemi bërë kursin UEFA Pro dhe mendoj që Ekbo ka ndjekur filozofinë e Ardit. Ardi arriti që donte mënyrën edhe filozofin e lojës, duke njofë edhe natyrën e Ardit, sulmonte shumë. Ekbo ka bërë piketat mbi, vetëm pak ka reguluar disiplinën në aspektin e transicionit negativ art, apo jo? Se më kupton më shumë. Pra i cik më shumë, zbret i cik më... Zbret pak më poshtë. Ka më shumë ekuilibër në fazën defensive, Ardi është pak më shumë aventurier, dhe ka rrit në sensin e kërkojnë lojnë e bukur, por Ekboja... Si duket ja ka thonë dhe Ardi që shiko kur kanë qenë staf që duhet të keshi qik kujdes këtu, ke kje pjesa e më fazës për shakakte, unë mendoj që Ekboja është treguar shumë i zgjuar, ka ndjekur linjën e Ardit. Do shta dhe gjë pak, edhe për shembull Torrasa ka në kohën që unë e kam pas, dhe më thonë se unë e kam marrë vetë Torrasën, edhe po luan shkëllqyshëm të shikë të moment, edhe Kalen është forcë shumë e rëndësishme këtë Tirana.
Më thonë me pasarsin tim nuk është se luajti shumë Kalea. Pra pothuaj se luajti shumë, domethënë Neshit ndërmuese luajti ndaj Stol. Kan luajtur lojtar të tjerë. Domethënë Ekboja i ka rregulluar disi gjërat si me dorë, po themi, paka shumë ka futë ato lojtarë që kanë futë unë. Por që ka është treguar çik disi më kujdesëm kjo që tha tani. Domethënë ka ndejt pak më poshtë, rund më tepër ekuilibre. Mundohet ta manaxhoj mirë skuadrën dhe të manaxhoj dhe rezultatet, domethënë kur është gjithmonë në avantazh. Por që në një moment kaq të bukur që po kalon Tirana, ne mund themi shumë gjëra të mëdha për çdo për cilin do aty. Tash do ta shikojmë në vazhdimsi. Shpresoj që me të si e nisi ta bitisi, themi, kështu gjuhë popullore, e nisi me Partizanin, ta fitoj prapë neshën me Partizanin, edhe të shkojnë drejt të titull, sepse Tirana ka dhe një eveniment për vit, është qinvetori, edhe shpresoj, unë të shi duke qenë që jam i shpisa aty, shpresoj që Tirana tjetë kampion. Mirë, do të flasim edhe për Kuksin, da i ta një është momenti që të ndjekim dhe deklaratën e trajnerit Shpëtim Duro, i cilis kush është i mërzitur pas humbjes. Si mendon se do të ndikoj kjo humbje për Neshë Tiranës? Normalisht, një humbje do më që është një humbje që shumisht nuk e merituam, kemi realist, por humbje është humbje. Duhet kemë forca do më për të revuar në deshjet e tjera, sepse ne sigurisht që aty jemi, së bashku me Tiranë dhe me Partizanë. Ndikon të një negativisht në moralin, rrugën për titullin? Po, thash, rrugën për titullin, është e gjatë, rënësishme është që... Për që është rival direkt? Për të reaguar, po. Që është futbolin, ne kemi fituar dy herë, Tirana fitoj sot, do shta me një deshje që... Nuk më rendon në më shumë se barazimi, por jo se na vodi gjë, normalisht shfrytëzoj edhe momentet e fundit. Tani është e rëndësishme që duhet punojmë që të dalim nga të reagojmë në ndeshjet e tjera. Kjo është personalisht ndihesh rrezikuar poshtë në trajnim. Hajde mirë pafsh. Dalipi, e nisim pak nga fundi, kur e pyesin gazetarët, a i rizikuar tani për këtë rezultat, preferon t'i këtë hotë mirë pafshim? Po jos, tani ne jemi trenerë vetë, nuk besoj që skuadra është aty, pikët janë, ka një tani një transfert me Teutën, që sigurisht që është e vështirë, por që pikët aty janë, në më dhënë skuadrat nuk e se kam humbur shpresat për titullin, kam humbur një ndeshje me episode, pra, e themi që kartoni kuq ndikoj shumë, por më ndoj që nuk e ka më shumë mërzitin ke kjo, më ndoj që unë e njo dhe e ka më shumë mërzitin të barazimin në Bylis. Pra, atje ka qenë një shkëndi, sepse ka marrë një gol në sekundat e fundit lojës, edhe ka e ka ndikuar shumë për edhe në këtë ndeshje, pra në minutet e mbetura. Por, me gjithë të nga në tjetë, më të themë që edhe në mund zdo të mërzitin, sepse Bylis po vjen për i merë pikë Partizanit të tjera. Që që nuk është rasi, është skuadrë dhe jo e cira bënë s'ka bërë surpriza kratë. Kur të lëshej një barazim me Bylisim, po kjo goditja që merë skuadra në përbatjen direkte të apyësim Likën, me që se ju të gjithë keni që futbolist, po Lika është akoma aktiv. Si sindikon të skuadra, kur merë një goditje të tjilë, për të ardhme? Sigurisht, dhe me thonë, jam plësit dhe kërta dhe atë neshe me Bylisin ishë një goditje shumë e male. Orë se me Tiranën ishte një neshe që ishin pranishim të tre rezultatet. Kurse me Bylisin, duke ditja si shkaj neshe, ata me nejën e banën si fakt krymë marrën e tre pikve dhe i golin në sekundat fundit. Edhe na që jena sportistë dhe me thonë, kur e mërat gol, është një goditje shumë e randë. Sigurisht që një kanë shumë nërtë nërtën. Se për neshe me Tiranën, ata me nejë që... Lujtën neshën, bojnë neshën e t'yne, por sigurisht e ishin episodet ata që ndanë neshën, mendoj që ishin aftësit individuale, sigurisht e aja goditja e botës, mendoj që e bojnë jetë ndryshimin e neshës. Po, Tirana e meriton të fitoren me Mehmeti, po nga nga t'i të Shpëtim Duro tha që Kuksin nuk e meriton të humbjen. Atëhere, trajneri Duro besoj se ka kërkuar një barazim, do ishte me i knaqurë, edhe përsej përket asaj që thot trajneri Duro, unë mendoj që
në futboll, prandaj është i bukur se është i paparashikueshëm. Ti mund të luash shumë mirë, mund të prodhosh shumë futboll dhe kur vjen për një situatë ndryshojnë gjërat. Ti mund të kënaqesh, ke prodhuar lojë dhe megjithatë kampionati prandaj është i bukur se është i gjatë. Dhe ti duhet menaxhosh atë që vjen, jo atë që kaloi. Ti duhet marrësh mësim nga ajo humbje. Nxjerrësh pikat mbi i dhe të menaxhosh shumë mirë dhe sidomos në aspektin psikologjik ke lojtarët për të ardhmen, sepse Kuksi është aty. Kur unë them që është Partizani dhe kam shumë besim që Partizani është aty dhe do kthehet, them edhe për Kuksin. Pra, marr një matematik shumë të thjeshtë, barazim Partizani dhe Tirana me një fitore të Kuksit del prap lart Kuksi, kështu që ose një fitore e Partizanit e zbret Tiranën me këmbë tokë, Kuksi del lart, pra. Këto janë llogari që japin më shumë besim trajnerit për shikuar përpara. Më shumë jam ajo që se ne jemi profesionistë dhe ne shikojmë ke puna, se si të rregullojmë ekuilibrat në skuadër, ku nuk shkuan gjërat, sepse duhet ta studiosh edhe kundërshtarin. Ndryshe do luaj Kuksi kundrejt Tiranës, ndryshe luan kundrejt Teutës. Edhe Partizani të njëjtën gjë duhet bëj. Dhe këtu është e gjithë filozofia e një trajneri, sa i zoti është të lexoj skuadrën e vet dhe kundërshtarin dhe të marrë masat që ai dali fitimtar. Mirë, tani çështja meqense tani presionin më të madh e ka skuadra e Kuksit, sidomos pas deklaratave të Gjicit, i cili tha gjop për të gjithë lojtarët dhe dua 3 fitore në 3 takimet e radhës. Sa do ndikojë gjithë ky presion te skuadra e Kuksit? Përveç të qenit të zot, siç tha Mehmeti, për ta menaxhuar këtë presionin. Eksperjenca ime nuk ndonë këto lloj deklaratash nuk është se bën mirë, flas për skuadrën. Nuk fitohet me diktat, pra, ose me deklarata. Më thonë, në një skuadër duhet ndodhë një lloj, unë maj me Skënderbejën, se po e japë si shambu, ndodhë një humbje, por që unë bëllë një gjërat me shumë kujdes. Nuk mund dalësh me deklaratat të shi që du 3 fitore. Shi, nuk i ke ndorë ti ta fitosh ndeshin, se ke edhe kundërshtarë për para. Edhe nuk ka mundësi që ti fitosh 3 ndeshje, sidomos kur ke anë psikologjike të keqe plus presioni që bëhet nga krejat e klubit. Kjo situatë kalohet me qetësi, por që Kuksi aty është ashtu sikur thanë dhe kolegët, që pikët i ka aty mundi ndodhi çdo gjë. Por që në futboll këtë e di shumë mirë, sa herë është bërë presion ke futbollistët, sa herë është bërë presion nga presidenti apo nga trajneri ke lojtarët, pra raportet prishen. Gjithmonë gjërat qia do të ndodhin në vazhdimësi. Kështu që këto në futboll dim një gjë që duhet të jesh shumë fleksibël si njeri, por poshtë kësaj duhet të jesh edhe shumë i kujdesshëm sepse edhe ke edhe lojtarë që janë sensibël, e ndjen shumë. E ndjen humbjen, nuk gjen dot veten e vet për ta rimarr veten dhe për të çfaqur prapë. Pra, do t'i japësh pak kohën e nevojshme dhe normalisht shpeshherë ndodh që një trajner në këto raste merr edhe përsipër humbjen. Sa do të thotë që mos i shkarkoj presionin lojtarëve, por mund ta marrë vetë. Pra, është më mirë një individ ta marrë presionin vetë se sa ta shpërndahet këtë lojtarët. Mirë, do të kalojmë tani tek rasti i Moviolës, ndeshjes Kuksit dhe Tiranës. Në fakt klubi i Kuksit në deklaratën e tij për mediat ka publikuar vërtet shumë raste të cilat i ka konsideruar për Moviol, duke qenë se jo të gjitha ndërhyet, mund t'i komentojmë si të tilla. Kemi shkëputur momentin më decisiv të sfidës, kartonin e kuq të Teqas që e la klubin e Kuksit me 10 lojtar. Pra kartoni i dytë i verdh që merr ky lojtar, Kuksianët kishin pretendimet e tyre, ndaj i komentojmë në studio. Dalipi? Tani, dinamika... është kartoni i dytë i verdhë këtë rast. Dinamika është shumë shpejt, dhe në duket sikur s'ka kontakt, po mund të ketë kontakt me taka, pra në kavilin e djathtë. Pa. Edhe që si gjesë mund ta shkosh me kartonin. Dhe ndërhyrja e Teqës nuk është me kartonin. Por nuk dalluhet qartë, a ka... Po ta shohësh dhe pozicion. A ka goditë apo jo? Ndërhyrja që ka bërë Teqë në këtë rast nuk është është dashakeqëse, por është me tak, nuk është me trim. Pra në spërkat tokës, është pak e ngritur. Dhe këtë e ka bërë arbitrin që të akordoj faul. Edhe s'ka pas nevoj, s'ka po ta shohësh si dinamik, pra aty në si rast. A i ka pas dy lojtarë që po i afrojnë që po mbulonin. Pra qëndron apo jo kartoni verdh? Por që përbër mu po. Po, okej.
Mirë, edhe një situatë tjetër që e komentojmë vetëm bashk Dalipi është ai momenti i thyrjes së stolave, që ishte vërtet shumë i shëmtuar. E sfumoi komplet garën dhe ndeshjen e bukur që u krijua me ato stola të thyer në një stadium të ri, një sjellje jo e hijshme pra për futbollin shqiptar. E theksoi vetëm një pjesë e tifozëve, nuk dua që të fusim të gjithë tifozët edhe nga ana e Tiranës dhe e Kukësit. Ka pasur shumë akuza dhe polemika, nuk dua të hyjm fare cilët nga tifozët bën dëmin më të madh, por këto ndodhin. Sjellja shumë e shëmtuar. Nuk është se është ne diçka e jashtëzakonshme. Këto ndodhin në gjithë botën. Por në këtë situatë të tilla, ai klub që të bën dëm të tilla do paguajë. Kjo është e thjeshtë fare. Do paguajë dëm. Unë nuk jam dakord, më falë, mendimet tona japim. Unë nuk jam dakord që klubi përkatës të paguajë lekët. Pra, ai stadium është stadium bashkëkohor. Monitorohet me kamera. Monitorohet me kamera. Domethënë, mundi bëhet thirrje nga klubi që të kenë kujdes sepse domethënë nuk është gjë e mirë që një klub të ketë këto probleme. Por që në të shkuarën është vepruar në këtë formë që është dënuar klubi, pra merr gjobat klubi. Tashi ne jemi individ, ne jemi njerëz. Ne kemi ato përgjegjësitë tona, ato detyrimet tona. Edhe kur shkojmë në stadium dhe kur ecim në rrugë, ne nuk mund të jemi tashi njerëz që nuk i dimë rregull. Kontrollojmë dot emocionet e tyre. Ka pse të paguaj tani për mua, po themi, ose po mor tani për shembull, çka kam afër. S'ka dënime kolektive. Dënim kolektiv nuk duhet të ekzistojë. Për mua. Sidomos në një pjante që monitorohet gjithçka me kamera. Mirë, e mbyllim këtu diskutimin për Kukësin e Tiranës, në është momenti që të flasim për Partizanin, i cili e ka vendosur le të themi edhe një herë sezonin me oscilacione duke barazuar kështu 2-2 me skuadrën e Bylisit. Kronika dhe kthehemi në studio për ta diskutuar. Gola për një pikë, shumë gafa, shumë raste për Moviol dhe në fund një barazim që lë një shije të hidhur të kampionët në fuqi, të cilët shohin që rivalet e tyre të përjetshëm Tirana shkëputen me 6 pikë në vigjilje të derbit të kryeqytetit. Keqardhja më shumë për mënyrën se si humbën këto 2 pikë, në një kohë kur brenda 18 minutave e pan veten avantazh të dyfisht. Pas 3 fitoreve e radhazi në kampionat, ekipi i Sormanit ndalet nga Bylis, një skuadër që nuk dorëzohet kurrë, beson deri në fund, dhe ashtu sikundër Kukësit, arrin të mbej një pikë edhe Partizanit, duke mos hequr dorë nga objektivi tyre për të siguruar një vend në Europë. Ndeshja startoi me një dhuratë të madhe nga Isli Hidi, i cili në përpjekje për të nisur lojën shpejt, pasoi topin tek Melo me brazilianin që nuk fal, duke kaluar Partizanin në avantazh që në minutën e 4. Partizani shtoi dhëm shumë presioni në zonën e Bylis, ku në minutën e 18 Trashi hodhi një kros në zonë. Çinari i merr kohën Hidit, i cili heziton për një moment dhe me kokë shënoi golin e dytë për të kuqt. Për të ndezur një ndeshje që duke e mbyllur ende pa nisur mirë, mendoi Ntefe, i cili me kokë në minutën e 30 ngushtoi diferencat në 2-1. Bylis shfaqi probleme të mëdha në mbrojtje. Në minutën e 39 çajën sërish në qendër, por Melo këtë herë gjua në qendër me Hidi në pozicion që mban ballshotët në lojë. Partizani e nis dhe pjesën e dytë me gol. Brown përfitoi nga një top që i vjen në këmbë, e dërgoi në rrjet, por gjyqtari i takimit anuloi gjithçka përprekje të topit me dorë nga Çinari. Sulmuesi Shkodran mbetet rrezik konstant. Në minutën e 68 shkëputet shpejt, por nuk arrin të gjejë kuadratin e Hidit. Për të kompletuar një ndeshje të çuditshme dhe shumë të kontestuar, mjafton të shohim këtë rast në minutën e 86, ku Guindo arrin të marrë kohën Albanoxhës. Me kokë dërgoi topin drejt portës, aty ku Belica arrin ta largojë, por për gjyqtarin e takimit dhe për anësorin, topi e ka kaluar vijën fatale. Gol që siglon shifrat në 2-2, një gol që prish atmosferën në shtëpinë kuqe, ndërsa për Bylis sjell fest dhe shpresë. Më shumë se për atë që ka prodhoi në fushën e lojës dhe për rezultatin, ka qenë në fakt të gjitha akuzat që janë ngritur dhe më shumë nga drejtori sportiv i Partizanit Orsi Rama, i cili ka shprehur rezerva mjaft të mëdha me anën e gjykimit për arbitrimin, duke thënë se është dy herë fakti që ndëshkohet me një gol fantazëm, e ka vijuar më pas bisedën edhe me trajnerin Dovedan. Për të gjitha këto polemika që ai ka deklaruar, shohim dhe deklaratën e tij pas takimit për ta komentuar. Ndërsa Bylisi nuk vodhi asgjë, Partizanit ju vodhi një fitore. Ju vodhi një fitore sepse ju anulluan një gol i rregullt nga të gjitha pamjet filmike. Interpretimi i treshës arbitrale në rastin konkret i kryesorit po bashkë me anësorin nuk e di sa mund ta shikonte sepse nuk kishte një arbitër në pasporte për një prekje të paqen me dorë.
u pa shumë shifet shumë qartë që është mbrojtësi i Bylisit që çon topin tek Brown, i cili më pas realizon. Kështu që rezultati 3-1 do të ishte një rjet tjetër loje dhe gjithashtu fakti që nga pamjet filmike që shikoj unë, më duket më së e qartë që topi nuk a kaluar vijën fatale në rastin e gol të barazimit të Bylisit. Flas për të gjitha përpjekjet që Partizani bën që të nderojë një garë, që të vitë luaj në stadionin më të mirë në Shqipëri, ku në 4 ndeshje që ka bërë, 2 herë është dënuar me gola fantazë. Një shans i humbur për Partizanin në betejën për titull? Ka sigurisht pa diskutim. Unë edhe trajneri vetë gjatë gjithë intervistave për para kësaj ndeshje ka thënë që ndeshja jonë është kjo. Edhe unë personalisht e vlerësoja më shumë se derbin, sepse duhet të shkonim në ndeshjen me Tiranën me diferencë më të vogël. Tani diferenca është kjo që është, ne asnjëherë nuk lëshojmë domethënë nga lufta, duhet të vazhdojmë gjithmonë të kapim ato objektiv që është brenda matematikës dhe brenda pritshmërive dhe asaj që ne mund të arrijmë me kontingjentin që kemi. Partizani ndihet i vjedhur, Dalipi, kështu që gjatë kohës që ne komentojmë nëse këto pretendime që ka sidomos drejtori sportiv i Partizanit Olsi Rama, shikojmë dhe rastet për Moviol dhe nisim pikërisht nga goli i dytë. Shikojmë, do të kemi këto pamje nga regjia, nga goli i anulluar, pra i Çinarit, do të na ofrojë në këto momente. Ja, përpjekjet topit me dorë. Goli i barazimit. Jo, s'është ky. Ky është goli i Bylisit. Okej, marrim të tretë, që ka anulluar. Një ky gol i rregullt, okay, është rezultati. Minutë 86. Ja, e ka kaluar apo jo vijën fatale? Ky është diskutimi në këtë rast. Tani këtu unë mendoj që ky është mendimi im gjithmonë, me aq sa kam mundësi të shoh nga pamjet. Nuk e ka kaluar totalisht, por arbitri mund të ishte akorduar edhe penallti, ja? Le të themi. Megjithatë, por nuk është kjo që ka vendosur lojën. Unë do gjithashtu do më japësh pak kohë që të analizojmë ndeshjen. Po, vazhdojmë. Ardi? Jo, s'është kjo, kjo është goli i barazimit të Bylis. Si mendon? Shquan dot qartë? E nuk mund të them as është gol ose është gol, po sepse duhet të tash teknologjia ka hyrë me chip, topi bëhet me chip edhe linja e linja. Shikoj, Ardi, shikoj. Vija fatale. Them drejt, okay, jam shumë dakord. Mund të jetë, le të them, nuk e dalloj. Mund të jetë kjo që thotë, nuk është mbrapa poshtë, mund ta shohë. Unë nuk po jap gjykim fare, nuk po jap gjykim, po që tash i ka ardhur koha teknologjisë dhe tash neve jemi si thosh. Ne nga FSHF-ja kishin nxjerr një lajm që ndoshta mund të futet teknologjia e varit, po mendojnë kostat. Da, t'ju ndihmoj për këtë rast se ka qenë prezant edhe mendoj se këtë nuk e zgjidh vari, vetëm ajo goal line teknologjia. Jo, mund ta zgjidh dhe unë në këtë rast sepse kam qenë në stadium dhe kam qenë në linjë. Dhe momentin që Belica ka shkuar të largoj topin, pozicionimi i ansorit, pra sepse është edhe problemi i pamjes. Ka shumë rëndësi pozicionimi i ansorit. Këtë gol duhet ta jap ansori, virojci. Që do të thotë, ka qenë 3 metra nga flamuri. S'ka qenë linjë. S'ka qenë. Ai duhet ishte ke flamuri, që të shikonte linjën. Jam shumë dakord me ty. Tani kjo është një gabim njerëzor apo nuk unë nuk merrem me këtë, se ne jemi trajnerë. Kur isha trajner neshin me Durrësin. Trajneri ishte, më fal, arbitri ishte direkt mas sportës. Dhe topi e ka kalu perimetrin dhe ka kalu shumë. Perimetrin e linjës vijës fatale, edhe ky nuk e dha gol. Tashi, më mirë se njerëzit janë gabueshëm me dashje ose pa dashje, por mirë është që të vetë ajo. Italianë, nëse marrë fjalën ardhë. Teknologjia. Tashi, duke qenë se nisur nga deklarata e drejtorit Olsi, se ne po dalim nga diskutimi i tij. Pra nuk është kjo. Ne do të vazhdojmë me linjën e drejtorit. Ja, ta shikojmë dhe golin e anulluar të Çinarit. Aty ka qenë pretendimi kryesor, pra përprekjen me dorë të topit. E shikojmë. Ja, ky është momenti. Kjo është ajo që unë mendoj që drejtori ka të drejtë. Pse? Sepse kjo mund t'i vënte vulën rezultatit, pra takimin. Tu përfundon takimi 3-1 dhe unë mendoj që këtu nuk ka prekje me dorë dhe është gol i rregull. Dhe me të drejtë, drejtori kërkon, domethënë që është vjedhur. Jo se ka vjedhur Bylis, Bylis e meritoi. Por në një farë mënyre i ka ikur në 3 pikë shiar, sepse nuk është njësoj çka është në derbi me fitore me Bylis dhe barazim në dhe fundi me Bylis. Pa. Nuk është është se i ka ndodhë dhe në fazën tjetër, 1-1 në minuta fundit. Tani, për të parë ndeshin në total, unë mendoj që Partizani
e nisi më mirë takimin, patish avantazhe më shumë sepse kalojnë avantazh, por unë me aq sa pash në ndeshje, sigurisht që edhe penalizoi dalja e trashit nga loja. Ja, këtu duket qartë, shikojmë. Dhe pamjet? Ja. Kemi apo s'kemi një përgjet të topit me dorë? Nuk kemi fare përgjet të topit me dorë. Pra, ai është gol i rregullt. Para se të hymë diskutimit teknik, a u vodh apo jo Partizani, Mehmeti? Bylis ka pretenduar edhe për një penalti në pjesën e parë. Po, e kemi dhe atë rast. E kemi dhe atë rast, ja. E shohim, me që se po i merrni me radhë që nga pretendimet e Partizanit, ato, ja, ky është momenti, ja, ku e kemi. Është momenti që pretendon për një 11 metësh, skuadra Ballshjote, ja ku e kemi. Mema? Me përqindje më duket penalti, me përqindje po themi 80-20. Gilman, nëse do isha aty do e kërkoje? Tam drejtë do kisha kërku. 50-50 është kjo, për mendimin tim. Po. Do e kisha kërkuar një herë, pastaj si ta vendosni. Nëse Gilmani do ta kërkonte për penalti, unë do të them që lojtari Bylis ka bërë faull fillimisht. Ka bërë faull fillimisht ke Bilali. Kemi realist. Ka shty Bilalin, i ka prish ekuilibrat, pastaj ka shty me këmbë dhe me këmbë poshtë dhe me gjuhë topin. Unë mendoj që këtu nuk kemi asnjë rast, ishte faull në favor të Partizanit. Sa ka thënë pra, po të faull do të penalti. Bëhet një pyetje, mbet ai ka ndërhyrë, por nuk mendoj se ka ndërhyrë në atë gradë sa më kanë fal. Thanë drejtë. Atë për post kurse pjesa që për inerci, pra ti më bën faull, sepse unë rrezohet, unë rrezohet kontakt, po ka dhe një rënë të futbollit. Po ta vesh re, ai nuk ka rrezu direkt sa ka pas kontaktin. Është rrezu një kohë vonesë. Pra tregon që nuk ka kanë kontakti që e ka rrezuar atë. Patjetër, po përderisa është ai është shtyr. Më kupton? Atëherë është faul. Dakor, po ja çdo shtyrë që është faul. Do nuk është jam me ty. Vjetet e Partizanit nga gabime njerëzore që ndodhin në arbitrat që sigurisht në këtë fazë të kampionatit edhe nuk janë të tolerueshme sepse edhe ajo ishte gol që është anullu Partizanit. Po ka tendencë, kjo është problemi. Domethënë këtu flitet për një vjedhje tendencioze pra që i bëhet skuadrës së Partizanit? Jo, nuk e thatë. Kjo është, jo, nuk e tha në atë formë. Sa tha ashtu ai? Ai tha që na është vjedhur rezultati, jo se janë tendencioz arbitrat ndaj nesh. Ai nuk e tha ashtu. Nuk e tha. Jo, tha nuk merrem asnjëherë me arbitrat. Jo, ai nuk e tha që ka tendencë. Sa tentojmë të ngrihemi ne pra edhe të luajmë në këtë stadium në të tilla standarde, na ndodhin këtu gjërash. Pra flitet për një lloj tendence, pavarësisht se në mënyrë indirekte e shpreh. Unë thash ai ka një farë të drejtë, por po të shikosh ndeshjen në tërësi, unë mendoj që Partizani ka bërë një performancë ndryshe nga Laç, në transferta me Laç. Pra edhe pse ka qenë në avantazh 2-0, nuk e ka menaxhuar mirë rezultatin, pra dhe të flasim në zotrimin e topit, në topin e mbajtur, sepse nuk merret rezultati vetëm duke shënuar, merret në mënyra të ndryshme. Të thjesht më shumë në zotrim topi, të jesh gjithmonë vertikal, të jesh agresiv, të ulësh tempin e lojës kundërshtarit. Pra të gjitha këto Partizani nuk i bëri në këtë ndeshje. Dhe Bylis mori e ka marrë dhe në një barazim tjetër me ish trajnerin italian Lerda. Kështu që ja mori Kuksi, siç e tham pak më parë. Pra, është një skuadër, por është e pafalshme për mua. Atëherë këtu është edhe merite e skuadrës së Bylisit. Patjetër, por edhe trajneri vetë Sormali e ka cilësuar që administrimin e rezultatit, sepse ka luajtur shumë shpejt për 10 minuta 2-0. Siç e the edhe vetë Klevic që duhet ta menaxhonte më mirë, ai e ka thënë dhe në intervistë. Mendoj që ai po bën një punë të mirë, por edhe fati ndikon në futboll. Jo, nuk është e vërtetë. Mendoj sepse reparti mbrojtës ditën, me ato minuta të mbetura, për mua ka qenë gjumë. Si është e mundur që nga një top i gjatë 60 metra, dy reparti i mbrojtës, dy qendrat bashkë me një sulmues nuk ndajnë dot majë kundërshtarin, po lën të bie topin tokë dhe të lejoj kundër sulmuesin të ikin, pra quhet një top i lirë dhe ai vertikalizon me një top të rënë tokë. Pra kjo është e pafalshme. Dhe ai do të kapet në këtë episod, sepse dakord, edhe Belica ka shumë vite që luan dhe është lojtar me shumë eksperiencë. Pra ka qenë një mosmarrveshje dy qendrave që ka bërë të mundë që topi të bie në tokë të vijë ky rast. Se nuk është se ishte aksion i rrjedhshëm, edhe topi ka krahun. Ishte një lojë ndaluar. Ndodhi edhe ke Tirana me Kuksin, ndodhi një moment Kristi me Gent Muçën. Do të thon, kjo është momenti që lojtarët duhet të vigjilojnë situatën ashtu si duhet, se në të kundërt pastaj
thot goli. Se nëse do të ishte larguar ai topi, le të them, kjo nuk është gabimi mbrojtës, ha, që por tani se nga gabimi, pas bën gabime nuk humb. Patjetër, loja e futbollit është për gabime, por mendoj se më të vëmendshëm dysha e qendrës në ndarjen e kohës, kundërshtarët të largonin topin, nuk do kishte ndodhur. Do ta kemi parasysh edhe këtë që Bilali ishte ndeshja e parë që luante në kampionat, ndoshta edhe sinkronizimi mirë me Belicën, sepse me Bitrin është sinkronizuar më mirë. Edhe kjo ndikon. Unë mendoj edhe në aspektin teknik që Albani edhe fusha lë shumë për dëshiruar, dihet problemet e fushës, në trajektore që ka rënë fuqia që do merrte topi, në momentin që do binte në tokë dhe do ngrihej, Albani ishte perfekt në dalje, por e ka zbut pak fusha dhe i ka prish ekuilibra, sepse atë top e kishte kapur. Për mua, Albani nuk ka asnjë faj, jo, absolutisht, nuk po bëj faj të dëshpëruar, jo, por çfarë gabim ka? Jo, e kapte Albani, por e ka gënjer fusha, e ka zbutur fusha trajektorën e topit. Albani ishte perfekt. Se do e kapte topin. Problemi është që ja amortizoi forcën e rëndesës topit, ja amortizoi fusha. Pra gjithë këtu ishte, unë mendoj që nuk duhet arrinim deri aty. Pikërisht pra këtu Partizani nuk duhet arrinte deri aty dhe drejtori ka shumë drejt. Nuk po thotë që po vjedhet me dashje, por është vjedh sepse 3-1 nuk është i soi si. Jo, mbaron sigurisht me otë loja, normalisht. Kështu që edhe në atë minutë që kemi bërë 3-1, kemi qenë minutë 65-70. Kështu që ai ka shumë drejt kur thot. Ai nuk po akuzon. Ajo që u bë nuk zhbëhet më. Tani i kthejmë syt nga ardhmja dhe flasim pak për përballjen që kemi ndërmjet Tiranës dhe Partizanit. Tirana e tham që në fillim që vjen paksa më e favorizuar, ti the që derbi mbetet derbi, por nga ana tjetër, jo vetëm dy pikët e lëna me përballë Bylisit, por nga ana tjetër dhe forma jo e mirë disa prej lojtarëve që ndoshta nuk do të jenë në dispozicion, do të jetë më në disa më tash. Partizani pra do të ndikojnë gjitha këto? Ndikojnë, pa tjetër që ndikojnë, sepse duhet në aspektin fillestar, unë mendoj që është në aspektin psikologjik që do ndikojnë. Këto dy pikë që kemi lënë me Bylisin, dhe sidomos jam shumë i përgopuar për formën dhe për pozicionin e Telushit, sepse edhe ai ka sakrifikuar shumë, edhe ka është aktivizuar me Bylisin, ka sakrifikuar, ka luajtur një kavile të dëmtuar, kam edhe jam shumë i përkupuar edhe për Trashën, se janë lojtarë që janë lider në skuadër, janë lider në skuadër dhe e njohin shumë mirë se çfarë do të thotë derbi. Nuk e di do marri pjesë Trashi apo jo, se për mendimin tim është një mungesë e jashtëzakonshme. Por edhe forma e Telushit nuk e di si do shkojë situata dhe megjithatë derbi është i paparashikueshëm. Mendoj që edhe Partizani, edhe kam besim edhe ke stafi, ke Sormani që do punojnë në aspektin psikologjik, shpresoj që edhe Telushi dhe Trashi të jenë në lojë, sepse na duhen shumë këtë javë dhe të kërkojnë që këtë derbi t'ja injektojnë, të punojnë edhe psikologjisht lojtarëve të tjerë, sepse nuk e përjetojnë ashtu siç duhet. Unë kam përjetuar, po lojtarët e ardhur nuk e përjetojnë ashtu siç duhet. Dhe mungesa e Telushit apo Trashit në derbi do jetë shumë e vështirë. Po, do të jetë shumë e vështirë sepse janë lider dhe dinë të menaxhojnë situatat gjatë lojës. Mirë, do të shkëputojmë për një hapësirë të dytë publicitare për të rikthyer dhe për të folur edhe për tre takimet e javës së 23 të Superligës. Jemi rikthyer sërish në studion e Sport News Plus, pasi folëm shumë gjatë për garën për titullin kampion, është momenti që të flasim edhe për atë garën që zhvillohet në mesin e tabelës, e cila është vërtet shumë e ngjeshur, do të flasim për garën për Europën, gjithashtu dhe për zonën play-out. Shohim kronikën që përmbledh tre takimet e tjera të javës së 23 dhe kthehemi në studio për ta komentuar, duke nisur nga Vllaznia Luftëtari. Me Tiranën dhe Kuksin që po zhvillojnë një kampionat më vete, ku betejë për titull pritet të zhvillohet ndërmjet tyre, nga Partizani vendit të tretë dhe deri tek Vllaznia e vendit të tetë, janë 6 ekipe të cilët pretendojnë për një vend në Europë. Askush nuk ka ndërmend të dorëzohet. Ky është një kampionat i çuditshëm, ku diferencat mes ekipeve janë shumë të vogla dhe situata në tabelën e klasifikimit mund të ndryshojë shumë dhe shpejt. Laçi harron shpejt ato humbje kundër Partizanit, përfituan në maksimum nga kalendari që i rezervonte flamurtarin duke fituar në Vlorë me rezultatin 3-1. Nabueze dhe Xhixha realizuan 2 gola brenda pjesës së parë, ndërsa Xhixha përsëriti veten edhe në pjesën e dytë, duke hipotekuar fitoren e ekipit Kurbinas. Goli i Ribaj vlen thjesht për statistika, pasi mbijetesa në Vlorë çdo javë më shumë bëhet thjesht e pamundur. Ekipi Armando Cungut përfitoi në maksimum dhe nga humbja që Teuta pësoi në transfer përballë Skënderbeut.
Në Korçë u zhvillua një sfidë spektakolare, 5 gola të shënuar, penaltit humbur, shumë emocione me ekipin e Ilir Dajës, që arrin të dalë me pikë të plota fal portierit Enea Koliqi, i cili priti një 11 metrësh në minutën e 91. Tifozët e Skënderbeut shijojnë edhe për pak kohë klasin e Devi Bregut, autori një dy golshi. Teuta nuk u dorëzua në asnjë moment, u rikthye dy herë në lojë me Kallakun dhe Çyrben, por në fundit rathon futbollisti me më shumë klas, Sherif Kallaku. Skënderbeu fiton terren ndaj Teutës dhe Bylis, por nuk arrin të shkëputet nga Vllaznia. Pas 4 javësh, shkodranët rikthehen tek fitoria dhe më në fund këto e bëjnë në shtëpinë e tyre, duke mposhtur me poker golash luftëtarin. Në një ndeshje që u zhvillua vetëm në një drejtim, golat dhe fitoria ishin thjesht çështje kohe. Sidorenko realizoi golin e parë në minutën e 14, ndërsa pjesa e dytë foli për brazilianin Junior, autori një dopjete. Pasi thyen tersi në Loro Boriçi, shkodranët shpresojnë shumë të bëjnë të njëjtën gjë edhe kundër Skënderbeut javën e ardhshme, një ndeshje direkt mes dy rivalëve që këtë periudhë kanë ndarë shpesh zonën play-out. Lika, e nisim bashk. A ndihet kjo ngjeshje e tabelës ku një fitore të çon në gar për Europë dhe një humbje të çon në zonën e play-outit? Ndihet ky presion? Shumë e ngjeshur mes i tabelës. Sigurisht që ndihet, ju shikoni vetë se si janë ekipet. 6 ekipe pothuajse janë me 3-4 pikë diferencë. Si ky kampionat, domethënë, ka shumë vite që s'kisha arrit me pa. Por edhe mendoj që do të jetë kështu kjo gol, mendoj që do të jetë deri në fund të kampionatit. Sigurisht që ne jemi të përgatitur edhe po japim maksimumin, domethënë, sidomos që të largohen sa më shpejt nga zona e play-outit. Edhe jam i bindur, domethënë, kam besimin e plotë që do ta arrijmë këtë gjë, pasi duke pa edhe çunat për ditë sërvitje, duke pa edhe blemet e reja që kanë ardhur dhe të shihen në mercatin e janarit, jam i bindur edhe kam besimin sepse kena një ekip më me shumë kualitete se sa dy fazat e para. Sigurisht që rezultatet nuk kanë qenë aty ku duhet krahasim me dy fazat e para, por jam i bindur dhe më thonë që do ta bëjmë atë hapin cilësor që duhet. Avioni të besoni sërish te Europa? Sigurisht që besojmë, derisa Europa është 3-4 pikë larg, normalisht që besojmë, pse mos besojmë? Si e pret përballjen me Skënderbeun që mund ta quajmë si ndeshje direkte, si finale, e prisni në shtëpi? Po, ndeshje direkte dhe duke ditë edhe në renditje që është një pikë para nesh, është një ndeshje që e kena si detyrë për ta fituar dhe sigurisht që ka atë vështësitë e veta, pasi di që Skënderbeu është një ekip i mirë. Edhe është detyrë dhe duhet të japi maksimumin për ta fituar këtë ndeshje, pasi mendoj që duhet ta marrim se bëhen dy fitore rresht dhe besoj se do të na rregullojnë shumë sidomos nga ana psikologjike. Mema, kjo ngjeshje në mesin e tabelës ndikon edhe indirekt të garën për titull, sa të bukur e bën kampionatin? Unë e kam thonë shpeshherë që ka ndodhë më e mira e mundshme, sepse që ndodhë? Ndodhë që luftohet nga Gjirok, nga Vllaznia, luftohet nga Skënderbeu, luftohet nga Teuta, luftohet nga Laçi, se i mora pa disi nga fundi, luftohet nga Partizani, luftohet nga Kuksi, luftohet nga Tirana, do më thonë, është ka ndodhur më e mirë e mundshme, sepse këto shpeshherë ka ndodhur ndom në Shqipëri që kanë filluar tolerimet, bashkëpunimet e gjëra të kësaj natyre që por unë i kam pas dhe kur kam qenë futbollist kam pas shumë ciklet dhe inat, po them. Pse jo atë që tha Gilmani që pse mos kanë edhe këto pretendimet e veta për të shkuar në Europë, sepse edhe këto nuk është se ndodhen larg pikëve të zonës së Europës, edhe se cili klub bën ato llogaritë veta dhe mund duhet të bëjë maksimumin për veten e vet. Siç bën Vllaznia, mund të bëjë edhe Laçi apo Skënderbeu, ka ato problemet, por ekipet e tjera. Dhe kjo jep edhe një lloj impakti pozitiv që edhe ke futbollistët, sepse shpresat i ruajnë prapë për të bërë maksimumin dhe për të vazhduar lojrat e mira dhe për të kapur të rezultate pozitive. Dhe kjo do të nxjerrë punë edhe ekipeve të kreut, që do të thotë. Ekipet e kreut, që është Tirana, Partizane, po Kuksi, ke cila do nga këto ekipet, po i marë Laçi, Durrësi, Vllaznia, Skënderbeu, ke cila to ekipe mund të lejë pikët,
do jetë dëm i tyre skuadrave dhe nuk do ta shohim veten drejt titullit, por siç mund nga bëjë njëra mund nga bëjë të gjitha bashkë. Edhe do të thonë e gjithë kjo ka të bëjë me një kampionat fort edhe që do luftohet deri në fund, ashtu sikur tha Gilma. Mirë, po të shikojmë tjetër një sy tabelës së klasifikimit. Cila mendon që është skuadra më e kuotuar për garën për Europën? Po tani se ne kemi komentuar her pas here në studio. Po shikosh tabelën. Po shikosh tabelën si po shkon kampionati, aq i ngjeshur. Zona play-outit është 7 pikë me vendin e tretë, pra pjesëmarrja në Europë, që do të thotë 2 fitore, 1 barazim, 7 pikë ti je në zonën për Europë. Kështu që nuk po marrin vesh tani që a ka zonë të mesme kjo që renditje apo jo, se nuk po shohim. Pra 31 pikë është Vllaznia kjo zona play-outit me Skënderbeun 32 dhe Partizani është 38, pra janë 7 pikë, janë shumë afër. Pra kampionati është shumë i ngushtë, me 2 fitore dhe 1 barazim mund të shkosh direkt të hedhësh atë kolpon të shkosh lart. Po edhe ana sjelltas. Unë mendoj që le të themi me gjithë respektin për luftëtarin, Vllaznia edhe pse ja bëri të vështirë dhe golat erdhën me vështirësi nga minuta 70 e mbrapa, pra që goli sigurisë i dytë, i tetë dhe i katërt, mendoj që le të themi ka bërë detyrën kundra luftëtarit, pra ka bërë, le ta themi, ishte një detyrë që duhet ta fitonte me patjetër takimin dhe e fitoi. Tani ka një takim të rëndësishëm, i përballet me një rival direkt për zonën. Ose do të thotë siguroj një fitore të mirë përballë Teutës. Patjetër që të dyja skuadrat vinë me fitore. Si e sheh ti këtë përballje? Morën barazim me Tiranën. Është morën barazim me Tiranën. Tani është, unë mendoj që janë dy skuadra të cilat luajnë për të shkëputur atë zonën play-out-it, por në avantazh le të themi e ka Vllaznia si faktor fush, por nga ana tjetër Unë e kam thonë në studio, jam skeptik, sepse Vllaznia luan më mirë jashtë se brenda. Pra lojtarët shprehen më mirë jashtë. Nuk e kuptoj pse lojtarët e Vllaznisë, edhe unë kam Gilmanin këtu, si ka mundësi që unë kam pasur fatin vetë luajnë në atë qytet. Pra edhe në rrugë nuk del dot. Aq dashamirës ke, domethënë, dhe këta nuk shprehen dot aq mirë për të mbështetur skuadrën, për t'i dhënë maksimumin skuadrës brenda në qytetin e tyre, sepse sportdashit vërtet duan spektakël, se kshu e duan Vllaznia, duan lojë të bukur dhe me rezultat. Po këta pse kanë këtë ngërç psikologjik? Dhe unë mendoj që nëse këta do ta kalojnë këtë ngërç, pra do të luajnë ashtu siç din të luajnë Vllaznia brenda në fushën e saj që luan bukur, mendoj që ka një avantazh të lehtë në raport me Skënderbeun. Mirë, folëm me Mehmeti për skuadrat më të kuotuara për zonën e Europës, garën për Europën, po më pak të kuotuarat që janë të destinuara për play-out. Mendoj që nga Vllaznia deri tek Laçi janë edhe për Europën, edhe për play-out. Po pra, është rrisi si më mësuar të flasim. Po, është e çuditshme. Prandaj është edhe i bukur ky lloj kampionati. Mendoj që Bylis do vazhdoj të surprizojë dhe edhe Laçi nuk e shoh aty ku duhet, sepse jo për skuadrën dhe mënyrën se si e interpreton lojën, po mendoj që besoj se banki nuk ka shumë roz, pra skuadra nuk ka shumë kualitete për të bërë diferencën dhe sidomos këto skuadra nga Vllaznia tek Laçi varet se si kanë punuar trajnerët, sepse vjen një moment jo vetëm për këto skuadra, po edhe për Kreun në aspektin tekniko-taktik dhe fizik, se është shumë i rëndësishëm të menaxhosh forcat. Sa futbollist ke ti për të zëvendësuar, siç u ndje edhe një zëvendësim që një mungesë e arbitrit u ndje ke Partizani apo e Boltorit apo pra se e analizuam shumë mirë. Pra, sa kapacitet kanë Vllaznia, Skënderbeu, që të mbulojnë një munges të Gilman Likës, edhe sidomos sa dëmtime do kenë, sepse është periuda më e vështirë e kampionatit që po rifutemi tani. Mirë, një gjë është e sigurt, Partizani tashmë është më i kuotuari për zonën e Europës, pa mbetet ky një, ose do jetë ky një objektiv? Ose do jeti të kënaqur Partizani me Jo, Partizani nuk mund të jetë kur i kënaqur me vetëm Europën. Unë mendoj që është pak i avantazhuar Tirana në këtë derbi. Megjithatë Partizani do ringrihet dhe kur nuk do të jetë Partizani të kënaqet vetëm për Europën, sepse Partizani jo vitin që kaloi që ka bërë një filozofi të saj lojës, por këtë vit kishte edhe akoma më tepër cilësinë e skuadrës, pra kishte dubluara postet edhe mendoj që do ta kërkoj fitimin e titullit deri në fund.
A duhet shpresoj Partizanit? Duhet shpresoj, jo? Ka akoma pikë në garë, ndeshje, takime? Patjetër që po. Edhe pse duket pak sa sikur është ndarë tashmë gara partizanëve ndërmjet dy. Mos ndodhi çudi që bëhet edhe kthesë tani Partizanit, pra të fitoj derbin dhe të fitoj Tiranës me derbin. Mirë. Do të kalojmë dhe do të shohim edhe kalendarin që na rezervon java e 24, e cila nis ditën e premte me super sfidën, derbin Tirana-Partizani programuar në orën 19:00. Do të kemi më pas së sfidat e tjera që do të luhen në orën 14:00. Ajo përballë Bylis dhe Flamurtarit, luftëtari do të presi Laçin, Teuta do të jetë përballë Kuksit dhe siç e komentuan Vllaznia përballë Skënderbeut. Ju urojmë suksese Likës, meqense e kemi në studio për këtë takim. Falenderoj për prezencën në studio. Falenderoj katër të ftuarit e mi, shumë kënaqësi që ishit. Do të thoja diçka. Po. Sot je vesh me të kuqe, po mbas derbit do vishesh bardhë të blu. Unë mendoj që do të rivishe prapë me të kuqe, mendoj. Rastësisht në fakt, po zakonisht nuk preferoj ti bëj dy ngjyra kështu. Unë mendoj që të shkon më shumë me kuqe. Mirë, faleminderit. Ju falenderoj shumë që na keni ndjekur, të dashur miq përmes ekranit të News 24, mos harroni të na ndiqni në faqen tonë në Facebook Sport News plus Viz Posh News 24, gjithashtu edhe në kanalin në YouTube të News 24 Albania për të parë emisionet të gjithë ju që e humbët atë live mbrëmjen e sotme. Shihemi sërish të ditën e ardhshme në po të njëjtën orë me mua Darianën. Natën e mirë.